Të rishikues të nderuar, mirëmbrëma me emisionin debativ të drejtë për drejtë këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat Argument. Në te, sonte do të flasim për partit opozitare shqiptare, më konkretisht për partit të cilat nuk ishin të drejtë për drejta të kyçura në bisedimet për realizimin e marrëveshjes së Prishtinës, marrëveshje nga e cila pritet që Maqedonia më në fund të dalë nga kriza e thellë politike. Sa partit opozitare shqiptare kanë qenë aktive apo pasive në këtë periud? Sa është dëgjuar zëri i tyre, sugjerimet dhe vërejtjet e tyre? Dhe ajo që është më rëndësishmja, sa janë ato të përgaditura për pjesmarje në zgjedhjet e parakokshme parlamentare me 24 prill 2016? Këto dhe dilemat tjera dhe t'i shtjelojmë me musafirt eftuar në studio. Arbert Aravari, përfacues i Lëvizjes së Reformave Partia Demokratike Shqiptare. Zylfi Adili, përfacues i Partisë së Unitetit. Shaban Zendeli, nga Lëvizja Besa. Zenun Ismaili, nga Rilindja Demokratike Kombëtare. Mysafir të nderuar, faleminderit që pranuat ftesën për pjesmarje në argument. Zotë Arber, fillimisht bisedën do të filloj me ju. Që nga nënshkrimi i marrëveshjes së Prishtinës, ju si subjekt politik, a ishit vetëm vëzhgues të situatës, apo me aktivitetet tuaja keni ndihmuar sa do pak në zgjidhjen e krizës së thellë politike në Maqedoni, e cila më kaloi edhe një vjeçarin e saj? Do me thënë, ne jemi parti që e mbajti kongresin e vetë në 21 mars vitin e kaluar 2015, kurse marrëveshja e Prishtinës u nënshkruajt në Korik të vitit 2015, me vëmendje i kemi ndjekë të gjitha ngjarjet që ndodhin. Normalisht, na vinte keq që dy partitë shqiptare ishin vetëm dekor në këto marrëveshje, ndërsa komplet kishte një dialog ndërmjet dy partive maqedonase, dhe për këtë arsye ne i dhamë edhe vërejtjet tona kur u nënshkruajt kjo marrëveshje. Mendonim se duhet të shfrytëzohet, domethënë duhet të poentohet kjo krizë politike në favor të shqiptarëve diçka të bëhet. Prandaj edhe ja dërguam një letër edhe eurokomesarit, edhe negocuesit, facilitusit Van Hoytit, ku i parapam do gjëra që duhet të bëhen për të mirën e shqiptarëve. Ndërto ishte që të ndrohet modeli zgjedhor, do me thënë të jenë listat të hapura, ishte moment i hatashëm, i pakthyshëm që të demokratizohen partit politike shqiptare, do me thënë mos jetë kriter për përzgjedhje të kandidatve të cilët dhejnë ish funksionar të ardhshëm të partive të ndryshëm servilitetin ndaj liderit, po të jetë personat të cilët vlejnë në popullat, personat të cilët popullata do din t'i vlerësoj në bazë të asaj që ato kanë një bagazh pozitiv pas tyre. Gjithashtu dham propozimin që mos jenë 6 njësi zgjedhore, po si mbas llogarive tona që i bam në komisionit tona partijake, më smirë të ishte edhe të jetë në komisionin politik ekspertët tonë, që të jenë 3 njësi zgjedhore, më thënë njëshi ku dhe jenë shqiptarët, perendimi 2 lindja edhe 3 shkupi, as kjo nuk u përfil, i dham edhe do propozime tjera të cilët të gjitha ishin në drejtim të asaj si të përmirësohet gjendja e shqiptarëve në Maqedoni. Për fat të keq, dy partit parlamentari shqiptare asë që e ndëgjuan këtë, kjo ishte publike, mbajtëm edhe presë konferencë, ishte edhe me shkrim, u dërguan edhe në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Praktikisht në të gjitha organet ku të ndëgjohet zëri jonë si një organizim politik e cila është jashtë parlamentare tash për tash. Po, sa mbaj mend, këtu është nga kuvendi i parë me 4 prill të vitit 2015 që u formuluan edhe në kërkesat zyrtare të LRPDSH-s. Po, ato 4 kërkesat praktikisht ishin të gjitha këto të cilët tash disa parti politike të cilët janë nënshkrues duan të tërhiqen prej nënshkrimit të vetë, sepse nuk u ka shku mendja atër kure propozuam ne, ajo ishte prill 2015-ën, që bëhet diçka për shqiptarët, të shfrytëzohet ky momentum politik për të mirën e shqiptarëve, po e dim si funksionojnë. Për fat të keq, këto dy parti parlamentare shqiptare janë me një simbioz të cilën çdo një qytetare ka të njohur, ato funksionojnë ashtu si funksionojnë dhe përgjigjen para një personi të caktuar, do me thënë, e kanë një përgjigje si cili i koordinon të dytë, kur duhet njëri dalje, tjetëri t'i dhënohet, njëri të kërkoje të tërhiqet, tjetëri të dalje për parlamentit, tjetëri të kthehet, do thënë, janë të koordinuar si një trup, një trekëndshëm shpesh e them, do të thënë trekëndshi VMRO, BDI dhe PDSH. Zotri Zylfi, Uniteti është subjekt i ri politik në skenën politike të Maqedonisë, ju dhe në fund javë do të keni edhe kongresin e parë të partisë. Mirë, po në përgjithësi a mund të më thoni se si ju e keni përjetuar këtë periudhë
themi intensive të bisedimeve për të realizimit të marrëveshjes së përgjinës dhe me të gjitha ato problemet dhe me të gjitha mos respektimin e afateve që dilin për të realizuar pikat kryesore të saj. Shpori, falenderit për ftesën dhe sinqerisht më vjen mirë që Radio Televizioni Maqedonis, kanalin në gjuhën Shqipe, si servis publik, tha të mori guximin që të thret partit në fakt reale opozitare në Maqedoni Shqiptare. Dhe ashtu si që prezentuat edhe ju vetë, uniteti është në fakt subjekti me kohë zgjatje majriu nga këta katër që jemi këtu prezent, politik në Maqedoni. Por uniteti është subjekt parti politike parlamentare, pasi që unë jam deputeti unitetit dhe në përmjet seancave parlamentare, në përmjet edhe komisioneve, ne kemi reaguar, por duke pas parasysh edhe pozicionin politik të dy subjekteve politike shqiptare, gjithsisht të katër subjekteve politike më të mëdha që ishin pjesë e marrëveshjes përgjinës, ishte e kotë e gjitha jo i gjitha i reagimi juni në përmjet debateve në parlament. Unë kam në momentin kërë votuat, unë thëtë, marveshje e përgjinës, edhe disa ligjet të cilët dilnin nga jo marveshje, unë isha deputeti i vetëm në atë ko, që isha, në fakt isha kunder, po votova i abstenuar për shkak se në marrëveshjen e përgjinës ndërmjetësoj faktorin ndërkombëtar dhe atë unë e thash shumë publikisht në përmjet foltores parlamentit si qëndrim të unitetit se ne i besojmë dhe shpresojmë në ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Ne kemi thonë disa herë edhe në përmjet debateve mediale po edhe në përmjet parlamentit se në fakt marrëveshja e përgjinës është si rezultati një krizë të thellë politike në vend. Dhe parashtohet një pyetje shumë logjike, kush e solli krizën politike në vend? Më herët edhe VMRO-ja, edhe BDI-ja, edhe pse PDSH-ja luan një rol as pozit, as opozit, po më shumë pozit se sa opozit, nuk pranonin se në Maqedoni ekziston kriza politike. Unë do ta filloj nga jo pjesa ndoshta është shumë e dhimbshme, është shumë e ndihshme, po është mirë që të thuhet shumë publikisht. Me ndryshimet ose me idenë ndryshimeve kushtetuese të cilat VMRO dhe VMNE-ja ja u propozoi në atë kohë shqiptare. Për fat të mirë, ndoshta unë në atë kohë isha deputeti i vetëm i cili e bllokova ato ndryshime kushtetuese dhe sot e kësaj dite kushtetuta është hapur dhe është një moment ku gjithë shqiptarët duhet të mendojnë mirë se kushtetutën e kemi të qelë, të hapun, pasi që bëhet fjallë për një mekanizëm me cilën shqiptarët në kontinuitet që nga viti 90 të këndej kanë pas probleme. Si pasoj, tash nuk duhet të futëm në histori, po si pasoj e asaj kushtetutët vitit 90 që shqiptarët në atë ko nuk e votuan, ndodhi një luft në Maqedoni, në vitin 2001, dhe ndryshimet kushtetuese ose marveshja orit e cilat duhesht të inkorporohet në kushtetut, ose u inkorporuan kushtetut dhe parashtrohet një pyet që shumë logik, a u implementua e kushtetut. Jo rasisht thëmë kushtetut. Dhe kur të flasim për marveshjet përgjinës, flasim për marveshje ndërkomtare. Marveshje matë madhe ndërkomtare zësa marveshja orit e cila ishtë si rezultati një luft në Maqedoni e ka, jo nuk ka. Mirë po, këtu duhet të flasim edhe të jemi pak më real me vetë vetën dhe duhet të jemi të sinqert me vetë vetën. Sa janë të gatshëm, ose sa ishin të gatshme subjektet politike, qofshin të blogut Maqedon, qofshin të blogut Shqiptar, që të meren me esencen, ose me realitetin e asaj që neve në ndodhë Maqedoni. Ata nuk ishin të gatshëm, dhe ishin dekor, unë e këmë thonë disa herë, dy subjektet politike që ishin pjesmarëse në marrëveshjen e përgjinës, ishin vetëm kukulla, ishin dekor, dhe asgjë më shumë. Çështjen e listës zgjedhore, pavarësisht qëndrimit, i kemi të njëjta, ne kemi ofruar
dëmë thot, zgjidhje konkrete, të shkohet ose me një zonë, ose me tri zonë zgjidhore, normal me listat hapuna. Po kjo nuk u kovenon subjekteve politike aktuale, si do mos kryre që pretendojnë që janë të mëdhaja, për arsye se subjektet politike të nënë mashtani janë subjekte lideriste, janë subjektet sultanve, ashtu si vendos sultani, ashtu veprohet më poshtë. Dhe deputetet të cilët janë në kuvendin e mashtanis, janë vetëm një maqineri votuese dhe nuk mendojnë asgjë me kohën e vetë ose në forma logjike. Kështu që atë që ne e kemi bo vetëm sa ta shef opinionin dhe ta të ndëgjon faktorin ndërkombëtar. Dhe jo rastësisht e thash, do e përfundoj këtë moment, këtë pjesën e parë, se ne edhe si subjekt, në përmjet meje si deputeti unitetit, ishim votuam të abstenuar, edhe pse e kemi thonë edhe aty, se nuk besojmë në implementim real të kësaj marrëveshje, se kishim një marrëveshje para prakë, në fakt marrëveshje në orin që nuk në fakt u zotuan subjektet politike shqiptare, edhe njëra dhe tjetra, dhe në fakt deri ku mrinëm, deri ku arritëm. Po, Zoti Shaban, në këtë periudhë Lëvizja Besa ka qenë tepër aktive, qoftë me në prezantim të drejtë për drejtë me mjetët e informimit, por edhe në tubimet që keni pas. Sa me doni juste, a keni qenë aktiv në këtë periudhë dhe sa keni ndihmuar dhe a keni mund të ndihmoni në realizim në kësaj marveshje dhe për të arritur kjo marveshje për të praktikuar? Lëvizja Besa në me veprimtarinë e vetë politike mëse një vjeqare arriti që të etablohet fuqishëm në Maqedoni, me strukturat e veta anekant Maqedonis, arriti që të ve një vlerë të re në politikë bërjen Maqedoni, duke menduar se me koadrin, potencialin e vetë që disponon, do të dhe platformën e vetë do të ndryshoj realiteti shqiptarëve në Maqedoni. Shqiptarët e Maqedonisë fatmirësisht, tashe të tje kanë mundësi të zgjedhin edhe për të mirë, deri para do kohë, shqiptarët e Maqedonisë kanë qenë të privuar nga e drejta për zgjedhur më të mirën, nga se çdo herë kanë zgjedhur të keqen më të vogël, tashe të tje kanë mundësi që të zgjedhin më të mirën, duke u nisur nga Lëvizja Besa dhe gjitha parti tjera politike opozitare, dhe kështu që është koha e fundit që në zgjedhjet e ardhshme që do të mbahen në Maqedoni të jepet fund politik bërjes destruktive partive politike që janë pushtet. VMRO, DPMNE-s, BDI-s, pjesërisht edhe PDSH-s si parti politike, siç e thanë edhe diskutuesit e mëparshëm herë në pjesë pushtetit ose si pjesë opozitës. Sa i përket marrëveshjes së përgjinës, Lëvizja Besa ka qenë gjithnjë aktive në përcjelljen e veprimtarisë që bëheshte nga katër liderët e partive politike ose përfaqësuesit e tyre, duke përcjellë me vëmendje jashtëzakonisht madhe dhe ta themi të drejtën se përfaqësuesit shqiptar aty kanë qenë vetëm vëzhgues, këtë e dëshmuan edhe në deklaratat e reciproke njëri me tjetrin dhe aspak nuk kanë qenë aktiv që në marrëveshjen e përgjinës të futen edhe elementi shqiptar i cili duhet të avansohet në Republikën e Maqedonisë. Për këtë ne kemi dhënë edhe deklarata qëndrimet e partisë dhe kemi thënë se elementi shqiptar ose të drejtat e shqiptarve në marrëveshjen e përgjinës u anashkaluan tërësisht. Por është e mirë se në marrëveshjen e përgjinës janë arritur disa vlera që janë universale, vlera demokratike dhe në këtë drejtim Lëvizja Besa mbështet pa më dyshje realizimin e tërësishëm të marrëveshjes përgjinës, duke u nisur nga të gjitha produkte që janë prodhuar nga marrëveshja e përgjinës, si kur prokuroria speciale, pastrimi i listave, liberalizimi i sferës mediatike e kështu me radhë. Dhe ne mbesim edhe më të tje se marrëveshja e përgjinës duhet të realizohet në tërësi dhe jo me shantaje ose obstruksionet të ndryshme që i bënë nga partit politike që janë në pushtet. Zotri Zenon, RDK-ja në këte periudhë ka dhenë mundin e vetë, hakun e vetë për të dalë vendin nga krize e thellë politike? Fillimisht ju falenderoj për ftesën që na e bëtë që të jemi pjesë e këti debati, duke pas parasysh edhe përbërje në panelistëve të sëntëm. Pa dyshim se edhe RDK-ja ka luajtur rolin e vetë aktiv,
me aq mundësi sa na është dhënë, duke marrë parasysh se nuk kemi qenë në pjesë e bisedimeve, por nga të qendrit jashtë atyre bisedimeve jemi munduar që nëpërmjet ndërmjetësuesit edhe ne të japim rekomandimet tona në këtë drejtim. Kryesisht ato rekomandime janë përbë në ndryshimin e kodit zgjedhor, sepse mendojmë se listat e hapura do të ashtojnë konkurencën e brendshme partijake, ndërsa një njësi zgjedhore do të jap mundësi edhe partive të cilat ata vetë po i quajnë më të vogla, dhe njëherë për gjithmonë do të mbyllte temën e parcializimit apo fragmentizimit të votës shqiptare, siç ashtu edhe mundohen ta quajnë. Më thonë ishte një rast ideal, shumë i mirë, por nuk e shfrytëzuan për shkak të interesave të tyre partijake, jo për të mirën e përgjithshme dhe jo për të krijuar një klimë të përgjithshme për zgjedhje fair dhe demokratike në të ardhmen. Marrë në përgjithësi që nga arritja e marrëveshjes për Zhinës, zyrtarisht unë nuk di ndonjë takim të partive opozitare shqiptare me dy partitë pjesëmarrëse të Drejtë për Drejta shqiptare, BDI dhe PDSH. Në këtë drejtim, nëse kjo derë ka qenë e mbyllur, nëse nuk ka qenë dritari hapur për të biseduar, për të konkretizuar ajo çka është në interes të qytetarit shqiptar në Maqedoni. Me siguri se në këtë periudhë keni pas takime me ndërkombëtarët, me ambasadorët e shteteve të Bashkimit Evropian rezident në Maqedoni, por edhe me diplomatë të lartë që kanë ardhur nga Brukseli dhe Washingtoni. Më intereson, kanë pas ata ndonjë kërkesë, kanë dëgjuar vërejtje, sugjerimet, zërin e juaj si opozitë? Absolutisht po. Do me thonë, kemi pas kontakte edhe atë shumë të shpeshta. Me të gjitha institucionet, flasë këtu ndërkombëtarët e cilët gjinden në Maqedoni, ne i kemi shpreh, do me thonë, ato vërejtjet tona, do me thonë, pse nuk e shfrytëzojmë këtë rast që vërtet të demokratizohet qoqëria në Maqedoni. Do nuk flasim për punën e një parti ose dy partive. Ne e dim prej përgjimeve, ne kishim dyshime se vjidhen vota, kishim dyshime se keq përdoret gjyqësori, kishim dyshime se burgose njerës ka montim procese të montuara politike. Por nuk kishim fakte për këto. Dhe shpesh ku na pyetin ndërkombëtarët, ju i thoni këto, apo a keni fakte për këto, thoshim se s'kemi. Po prej sot një vjet, kur nisen shpërtimi bombave të zotri Zaevit, i vërejtëm se të gjitha këto dyshime tona u verifikuan me fakte, me përgjime. Edhe pse këto ende nuk janë të verifikuara se janë të sakta, po simbas gjitha gjasave, simbas të gjitha ekspertve, të cilët miren me këto punë të përgjimeve, mendojnë se 100% ajo është saktë. Dhe normalisht, çdo kund të shprehem këtë. Gjithandaj ku arritëm t'i themi vërejtjet tona i thamë, ishte moment vërtet ideal edhe për ne shqiptarët të vendosim raport të ri ndërmjet palës shqiptare dhe Maqedonisë. Besoni, unë e kom këtë të paqartë, si është e mundshme, për shembull, dy partitë politike shqiptare, ulen sa herë i pamë edhe do fotografi të cilët e iritonin popullatën bashkë atëherë kur ndoshin ngjarjet e Kumanovës, duke qesh, duke buzëqesh, duke u zgërdhin dhe nuk u vinte turp që të mos koordinohen ndërmjet veti për ato çështje elementare të shqiptarëve. Për shembull, t'i hapim lista. Për shembull, ta bëjmë një njësi zgjedhore ose tri njësi zgjedhore. Për shembull, të bëhet një regjistrim i popullatës që të bëhen listat e pastruara. Ti pastrojmë listat. Ato e dishin se 150.000 deri 200.000 votues ishin fiktiv, të cilët i keq përdorte kryesisht VMR-ja. Unë tash kom dyshime se i kanë keq përdorë edhe partitë politike shqiptare. Nuk e them me siguri 100% që po kom dyshime për derisa e kursin, zotri Grueskin, zotri kryeministrin, ka diçka. Më thonë, këto me siguri janë në një hipotek të thellë të qeveria apo të kryeministri që nuk guzojnë as të qelin gojnë ose të kundështen për një cent. Mua në fund më habit kjo, si nuk gjetën një herë të arsyeshme, që ne si parti politike shpeshe kemi thënë, në qofë se marim mandatin për populatës, puna e parë që do të bëjmë, të të thirim të gjitha partitë shqiptare, kryesisht para me ato parlamentare, pas ne edhe ato që janë jashtë parlamentare, të ulim edhe të ndëgjojmë propozimet e tyre për mandatin ton të arsyeshëm, sepse ne nuk i konsiderojmë ato si armiq tonë, po i konsiderim që kundërshtar ton politik. Dhe mu këtu, zotë Arben, a ka pas do një iniciativ edhe nga ana juaj që thjesht të ullin një trues të përbashkët dhe ti hapni këto dilema të bashkëbisedoni? Kam gjithë një parashyp me partit politike shqiptare. Zotë Fato, zakonisht këtë e bën më i madhi, a i që është në pushtet. Kush jemi ne si lërë PDSH një fraksion që doli, e mori një pjesë të madhe të PDSH-s, të thirim në negociata, ose të thirim në një trues të rumbullak. Këtë duhet të apajmë, si mbas një logike, vëllau i madh, a i cili është më i madhi. Dhe kjo i takon të të bëhe BDI-s me të drejtë.
ta thirë edhe PDSH-n, por një takim ta bëj edhe me pse jo edhe me partitë të cilat ato e injorojnë ose thonë kështu ashtu, po ne kemi një antarësi të konsiderueshme. Çdo kush prej nesh kemi veç edhe një rating i cili vlerësohet prej shoqatave ndërkombëtare të cilët miren me këto sondazhe se ne jemi forcë si aliancë për shqiptarët, forca e dytë politike në Maqedoni prej shqiptarëve. Si nuk e gjetëm ne kemi absurd këtë nonsens, si është e mundshme një herë mos e ndëgjojnë zërin e atyre të cilët ose hajde jo partitë politike, po shoqëritë civile, do të thonë shoqatat jo qeveritare, edhe prej atyre mund të marrim ideja, të konsultojmë, të ndëgjojmë, të marrim ideja, besoni prej çdo një njeriu që e ndjek politikën, e dim, po edhe njerëzve të cilët janë apolitik, thjesht janë intelektual të mirëfill, të cilët ja duan të mirën kësaj shoqërie, ishte vërtet moment, edhe unë them, kjo zorse dhe përsëritet, më vije keq që shqiptarët nuk e shfrytëzojnë këtë momentum politik. Besoni se kjo nuk e di a të përsëritet përsëri. Vetëm një sent e di. E di se kjo udhëheqje politike, kështu si ishte në 25 vitet e fundit, kur nuk do ndodhe në Maqedoni. Në bazë përgjimeve unë jam i sigurt, nuk e di kush do jetë kryeministër si do kalojnë zgjedhjet, kur do mbahen, por kjo që ndodhi tash nuk guxon të ndodh asnjëherë. Unë se di edhe në Korenë e Veriut ose në Rusia ndodhin kështu keqpërdorime edhe kështu si të them, hyrje në intim të njerëzve në përmjet të përgjimeve që i ndëgjuam. Do të rizëfi me doni se faktori ndërkomtar për fasuesit ndërkomtar janë të interesuar edhe për mendimin e opozitës? Sigurisht, uniteti si subjekt politik që përka që koqë hurt funksionan në organizimin e vetë, në thonë është takuar disa herë me përfaqësues të ndërkombëtar, sidomos me përfaqësues të ambasadës amerikane, edhe me përfaqësues të ambasadave të Evropës, Bashkimin Evropian dhe organizatave tjera, domethënë që funksionojnë me shani si ndërkombëtar. Dhe ato janë edhe ato shumë të interesuar që ta ndëgjojnë zërin e të vërtetës ose zërin e opozitës ose zërin e atyre të cilët për të cilët në kontinuitet flasin për përmirësimin e gjendjes kaq të keqe në Maqedoni. Them drejtën, faktori ndërkombëtar, po edhe gjithë ne jemi paksa të habitur pas gjithë këtyre gjërave cilat ndodhen në Maqedoni, sidomos pas shpalosjes së tashtu quajtorave të bombave të Zaevit. Kaq gjatë të shkon një qeverisje, kjo vetëm se të ne ndodhë. Dhe kështu që ashtu si që janë të habitur edhe përfaqësues ndërkombëtar, ashtu jemi të habitur edhe na. Por unë tash do flas për pjesën maqedone të elektoratit maqedon, duke pas parasysh se gjitha ata zëra ose të gjitha ata çështjet cilat dolën duke i ndëgjuar përgjimet të cilat ishin të paligjshme në Maqedoni, faktori ose popullata ose VMRO-ja në bashkëpunim me BDI-n ende në një farë forme del dhe flet për të mirat të cilat i ka bërë ose ja u ka sjellë. Unë paraprakisht e përmenda si rezultat i mos implementimit të një marrëveshje ndërkombëtare që dihet qartë, flas për marrëveshjen e orit, jo rastësisht, nuk do të thotë se nuk e përmendi marrëveshjen e Prizrenit se edhe është shumë pak e rëndësishme, është shumë e rëndësishme. Por do duhet të jemi realist, në Maqedoni marrëveshja si të Prizrenit ka pas si bajagi, kështu periudhën e fundit. Ka qenë marrëveshja e majit, e kanë qenë disa marrëveshje të tjera për cilat sot nuk flet BDI-ja dhe subjektet të cilat në atë kohë flitnin për marrëveshjen e majit. Ku janë ata marrëveshje? Dhe jo rastësisht, nëse të flasim për marrëveshje ndërkombëtare me të cilën ishte ajo marrëveshja që e ndërpreu një luftë armatose. Është marrëveshja e orit dhe unë vetëm ta përfundoj mendimin. Thotë, jemi duke punuar ne gjithë së bashku. Edhe faktori ndërkombëtar është jashtëzakonisht i interesuar, por do duhet të jemi pak më realist. Punën duhet ta bëjmë ne, jo faktori ndërkombëtar. Punën dhe duhet të bëjmë ne. Maqedonia është një shtet që ka 2 milion banorë. Po, ato zhderë dhe ndërkomtarët me përsërisin, se më në fund fjallat për përgjimtarët duhet tjetë. Sigurisht, punën dhe duhet të bëjmë ne.
Po dhe nëse ne presim të vinë faktori ndërkombëtar dhe të na tregon se ka duhet ta voton qytetari, atë punë, ajo punë edhe nuk ndodh. Mirpo, neve në Maqedoni, po në përgjithësi edhe në shtetet në rajon, jemi mësuar se çfarë do thotë ambasadori i Amerikës ose çka do thotë përfaqësuesi i Bashkimit Evropian ose çka do thotë. Jo, ata gjithmonë sugjerojnë. Ata gjithmonë janë të interesuar që qytetarët në këtë vend të kenë një jetë më të mirë. Dhe normal ta ndryshojmë këtë gjendje. Mirpo, ajo punë varet nga vetë ne. Ajo punë varet nga vetë qytetari. Ajo punë varet nga vetë qytetari. Dhe gjithë këtë gjendje, për cilën e tha edhe zoti Taravari pak më herët, ndoshta 26 vjet e fundit prej kur ekziston Maqedonia si shtet i pamvarur nga ish Federata Jugoslave, ndoshta jemi në një situatë shumë interesante dhe duhet realisht, është momenti kritik që të duhet ndryshohet. Është momenti kritik që të duhet ndryshohet. Sepse dhe duhet fundit ndryshohet edhe gjenerata e politikanëve në Maqedoni. Zotri Zenu, në çdo shoqëri është ai subjekt opozitar, parti politike opozitare që mezi pret që të mbajnë zgjedhjet. Në vetë shpadhjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare me 24 prill, unanimisht nëse zgaboj, ishit kundër shpadhjes me një arsyetim se kërkonit që të plotësohen disa kritere, disa kushte që ato të jenë fair dhe demokratike. Mbeteni ende në atë qëndrim? Më lejoni shkurt para se të përgjigjem kësaj pyetje të ndërlidhe me pyetjen paraprake, vetëm shkurt, për hir të kohës. Ne kemi pas disa takime që prej fillimit të kryesisë së re pas dorëheqjes së zotrit Rufi Osmanit të Zezë Zeqire dhe kryesisë së ngushtë të RDK-s, të cilët vazhdojnë të jenë anëtarë të partisë, ne me kryetarin e ri me Vesel Mehmetin kemi pas disa takime intenzive me pothuajse me shumicën e ambasadave më relevante në vend dhe pas bombave të Zaevit, të cilët i quajti ashtu, ne kemi vazhduar që të kemi kontakte direkte edhe me këshilltarë të ndryshëm politik dhe kemi qenë pjesë aktive në këtë drejtim. Por për hir të së vërtetës ne duhet të jemi koshient se ata nuk vinë këtu për të na zgjidhur problemet edhe hallet tona që ne kemi në shtëpitë tona. Ata mundohen që të japin rekomandimet e tyre të përgjithshme dhe vijat e trasha që ne i themi dhe kahjen tonë në nivel shtetëror kah ne do të lëvizim. Dhe ata nuk janë të interesuar apo ata nuk mund të përzihen ndoshta edhe në integritetin e brendshëm dhe suverenitetin e vendit. Thonë këtë duhet ta kemi të gjithë të qartë se ne jemi ata të cilët duhet të zgjidhim problemet dhe hallet me cilat ne vetë ballafaqohemi. Çdo ndihmë dhe lehtësim nga ana e tyre është e mirëseardhur, por ne duhet të kemi vetdije individuale që ne duhet të marrim. Duhet të mësohemi të ecim në këmbët tona. Duhet të mësohemi definitivisht të ecim me këmbët tona. E para e dyta, sa i përket çështjes së vendimit ton apo rreth zgjedhjeve dhe pjesëmarrjes së zgjedhjeve, pyetja juaj e dytë që ishte, ne disa herë kemi përsëritur se pa zgjidhjen e problemeve nuk duhet të ketë zgjedhje, sepse ato zgjedhje, nëse ndodhin në këtë formë, siç mund të ndodhin, vetëm do ta përshkallëzojnë krizën, nuk do të jenë zgjidhje për krizën aktuale në të cilën gjendet Maqedonia. Pastrimi i listës zgjedhore dhe ligji për mediat nuk janë të vetmet, edhe nëse janë shumë të rëndësishme, nuk janë të vetmet të cilat do të na kishin mundësuar zgjedhje fair dhe demokratike. Duhet detyrimisht fuqizim i institucioneve në vend që do të garantojnë zhvillimin e zgjedhjeve fair dhe demokratike, sundimi i ligjit dhe prokuroria speciale duhet padyshim që të funksionojë në mënyrë të lirshme, pa presione të jashtme dhe shumë argumente dhe elemente të tjera të cilat do të ndikonin që ne të arrim deri tek zgjedhjet fair dhe demokratike. Ne nuk jemi kundër zgjedhjeve, ne jemi duke u përgatitur si çdo subjekt tjetër për zgjedhje. Ne bëjmë takime intensive në terren me aktivistët anëtarë tanë, tubime të ndryshme për zgjedhje. Ne jemi të gatshëm që të marrim pjesë në zgjedhje kurdo qofshin ato, qofshin edhe nesër, por ideja bazë është që paraprakisht të kemi zgjidhje të problemeve kruciale në vend. Zotri Shaban, ju jeni të kënaqur nga kjo që po me tempon e zhvillimit dhe realizimit të marrëveshjes përzinës, në veçantë ajo sa i përket bajtjes së zgjedhjeve të parakoshme me 24 prill? Para se të dalë këtu, më lejoni pak një dhe unë të jap një sqarim rreth aktiviteteve sa i përket partive politike tjera dhe faktorit ndërkombëtar. Lëvizja Besa ka vazhdimisht takime dhe konsulta, sugjerime me faktorin ndërkombëtar dhe ata janë
shpirtnisht të interesuar edhe për qëndrimin e lëvizjes Besa dhe gjitha, besoj edhe gjitha subjekteve politike, sepse faktori ndërkombëtar është interesuar që kras ruajtjes së sigurisë, stabilitetit të Maqedonisë, të bëhet edhe demokratizimi i shoqërisë në Maqedoni. Dhe konform kësaj, ne edhe ne si subjekt politik jemi të interesuar në atë drejtim dhe Lëvizja Besa në një mbledhje të mbajtur të kryesisë së saj mori soli konkluza që krahas takimeve me ndërkombëtarët të fillojmë e bërëm iniciativën që të kemi takime edhe me parti politike të spektrit opozitar, në fillim me parti opozitare shqiptare dhe pse jo edhe me parti politike maqedonase për të diskutuar për të gjitha problemet që i tangojnë shoqërinë në përgjithësi, se cili veç e veç dhe të gjithë bashku të japim kontribut në kthimin e vlerave demokratike në shoqëri, nga se marrveshja e Përzhinës erdhi edhe si rezultat i anashkalimit ose në përkëmbjes ose përbuzjes së vlerave demokratike. Ajo mas miri u dëshmua në për të ashtu quhet rrët bomba politike të Zaevit, ku ishim dëshmitar të gjithë të atyre zërave, ku flitshim për thas të zi me fletëbotime, ku flitesht e se ekzistojnë shtabe politike në për organet shtetnore e tjere, mos t'i përmendim shumë, për këto jemi dëshmitar të gjithë, dhe në këtë drejtim, edhe faktori ndërkombëtar, edhe ne si Lëvizje Besa jemi të interesuar që njëherë për gjithmonë, jo vetëm të bëhet pastrimi listave për zgjedhje, por të demokratizohet i tër procesi zgjedhor, se zgjedhjet janë një element shumë i rëndësishëm i vlerave demokratike, por nuk patëm zgjedhjet lira, demokratike, të pranueshme nga gjithë dhe kredibile, atëherë nuk kemi arritur kërkun se nga aty fillon e gjithçka që është vlerë demokratike më të qëndrueshme. Sa i përket zgjedhjeve, Lëvizja Besa është duke punuar intensivisht në teren dhe jemi të gatshëm që të përballemi me sfidën politike fundi fundit secila parti politike qëllim në vetvete ka edhe legjitimimin në zgjedhje elektorale. Konform asaj, ne jemi të interesuar që zgjedhjet ndoshta të bëhen sa më shpejt, por asesi nuk jemi për zgjedhje sa për të marrë pjesë në zgjedhje, nuk jemi për zgjedhje ku nuk mund të kemi proces të lirë dhe demokratik, në zgjedhje ku nuk mund të shprehet vullneti i lirë, në zgjedhje ku do të përdoren të gjitha mekanizmat e institucioneve shtetërore siç i kemi elementet e deritashme për keq përdorim të votës qoftë asaj shqiptare ose maqedonase në përgjithësi flas dhe nëse nuk merren garanca të forta nga faktori ndërkombëtar, nga Bashkimi Evropian dhe SHBA-t se zgjedhjet do të jenë të lira, demokratike dhe të pranueshme nga gjitha palët, unë besoj se nuk kemi interes që të marrim në proces zgjedhor për të legjitimuar dikën që realisht mund të thuhet se është hajdut i votave deri tashme. Zotë Arben, nga përfaqësues të dy partive më të mëdha shqiptare, BDI dhe PDSH, disa herë në opinion është dhënë një vlerësim se elektorati shqiptar në Maqedoni nuk ka nevojë për parti politike të tretë apo subjekt politik të ri. Mendoni se kanë të drejtë në këtë konstatim se nuk ka nevojë për një pluralizëm edhe më të gjerë të spektrit të partive politike që ekzistojnë në Maqedoni? Dhe shumë pyetje e mirë. Domethënë parashtrohet pyetja pse ndodhin partitë e reja, anë ndërkohë para të shkojnë në retrospektiv. PDSH u kriju si fraksioni PPDS, ju kujtohet në atë kohë si PPDSH, në ndërkohë që ekzistonin dy parti, Partia Popullore dhe Partia për Prosperitet Demokratik, kur u kriju Partia për Prosperitet Demokratik të Shqiptarve, e atëshme cila pasnej u bashkua bashkë me Partin Popullore dhe e kriju PDSH-në e tashme, dhe më thonë si parti e tretë. BDI u kriju në kohën kur ekzistonin dy parti politike shqiptare të fuqishme, prafërsisht raportet si tash PDSH-ja me PPD-n, u krijua një parti e re. Do më thëmë, ato ishin dy raste historike, njëra ishte afere armëve, tjetëra ishte lufta që krijoi parti të reja. Ta është kemi një kriz të theo politike, a në krizën e theo politike hymë me dy parti të cilët u thiqen, unë dhe themë nga dy faraon, nga dy sultan, për mu veç fosila politik, më falin e shpreje që themë kështu. Do më thëmë, njërës të cilët nuk lejojnë brenda strukturave të atyre të krijojnë reforma. Do më thëmë, ne kure nisëm, në realitet në fillim e nisi zotri Sela, të kërkohet demokratizimin brenda partis, apo
të kryon reforma brenda partis, e dini, a e refuzoj si kur shumë frakcionet e tjera të cilat u larguan prej PPDSH-s. BDI-a për fat të mirë ka tjenë vazhdimisht në pushtet, por ne jemi shumë krenar që basi ne e nisëm ta përmendim fjallën reform, u kryua edhe nisi të absorbohet, të akceptohet ajo fjallë, edhe pse ekzistonin pak knajtësi të vazhdueshme në BDI, pëthe ne kishim informata të atila, por ende nuk kishte guxim për të shpërthej diçka e atil. Tashmë veç kemi një parti në pushtet prej së cilës ikin dy deputet, njeri i cili veç krye një parti të re, dhe një deputete ndaj të cilës kam respekt të veçan, zonja Ermira Mehmeti, e cila i përcoli dhe informata sa do kudo brenda BDI, se nuk funksionen organet partijake, do më thëmë partija duhet të reformohet. Ne, fundit, e shovim se dy partit shqiptare si funksionen. Do më thëmë, 18-in e janarit, cilet vendim për suspendimin e për shpërbërjen e parlamentit. Ekzistojnë dy partit shqiptare të cilet kanë organe partijake. Imaginoni ju, ato e mbarojnë, si quat, këshili ekzekutiv i vëmëros mbledhjen në 4, dy partit shqiptare në 5 kanë hy në parlament për shpërbërje para se të hy në vëmëroja. Do më thënë, i kanë suspendu të gjitha organet partijake. Me një ras njëri prej BDI-së më tha, po ajo është në marveshin e përgjirës qëndron të se 24 prili duhet të shpërbëhet parlamenti. Në regull, në qofë se është ashtu, pse vëmëroja mban mbledhje të këshillit ekzekutiv, të kryesis qëndore, ju nuk e mbani. Do më thënë, gjithë këto ngjarje që ndodhin brenda dy partive, më thënë, të gjitha këto gjëra të cilët të gjithë ne e dim, se ato janë partit të cilët u thiqen nga 2-3-4 persona të cilët e kontrollojnë komplet garniturën politike, të të cilët nuk e ekziston asë si farë demokratizimi, pra ndaj edhe ne insistojshim, më thënë, nuk është me rëndësi emri, për mush, si person flasë, për edhe si parti, shumë me rëndësi është procesi, a dhe jetë Arbeni, a dhe jetë Shabani, a dhe jetë Zinua, nuk është me rëndësi, këto janë punë shumë pak me të rëndësishme, më thënë, pse kryojnë partitë e reja, ose fraksione, ose njerët që marim brenda për brenda prej antarësis partis, sepse dum të vendosim regullat e reja të lojës, ku do vinë në shpreje njerëzit të cilët kanë aftësi. Do me thëmë, përsëri, do përsëritem, nuk do jetë kriterium që Arbeni të jetë servil i kryetarit të partis, po do jetë standart apo kriterium, Arbeni ka aftësi, Arbeni është njeri i respektum, Arbeni e njef politikën, unë përvetu jam laik për politikë, po e shof tash, kur mire me politikë që marë 9-10-10, takoj plot të rritë të cilët kanë aftësi fantastike, në më dhënë, jepu atyre, qilju rrug atyre që ta hecin këtë punë, ta hecin procesin. Faktikisht, ne në region, me keqardhje, them, nuk ndodhen kërkundi asë në Kosovë, asë në Shqipëri, dikus të mbyllë derën e vendvotimit dhe të mbushë votat. Po kjo është krim. Edhe ju thoni, a mund të pranojnë 24 prill? Në qofë se pranojnë ne përsëri, dikus të keqë përdor, 200.000, 250.000, 300.000 vota, ato e në numër 30 deputet. Më thënë, ja e bdikuj 30-0 nisen. Atër asë gjësë kemi bërë. Do me thënë, duhet të bëjmë një proces djedhor, ku njerëzit dhe dalin, dhe votojnë, gjatë asaj nuk dhe ketë presion dhe atyre. E keni parasysh, gjatë gjitha cikleve zgjedhore, nuk e përjashtoj këtu, e nisi prej 90, mund se 93, 94, veç nisen shtypjet e para ndaj personave të votojnë për një parti në mbushje të kutive, që përsëritet është prej një cikli në cikl tjetër, që prej një partije transferohesht e induksion, quhet në psikologjia e fenomen, transformohesht edhe partia tjetër e bënte të njëjtën punë. Do me thonë, unë prej asaj që ndodhte në PDSH, që vazhdoj në BDI, nuk dyshe asë gjë tjetër përveç njërës partijake. Ku që bo kaltët? Funksionimi i partis brenda për brenda i strukturës mbeti njësoj. Më dhënë, unë si person dhe partijat të cilën e përfaqësoj, jemi për një mënyrë të retë të funksionimit të partive politike. Më dhënë, të hapim dyert, që njerëzit të cilët kanë aftësi, e keni parasysh, me plot intelektual, plot njerëz që kemi lëna anësh, pse? Pse nuk donë të vijet të balafaqohet me ignorancë me ndonjë njeriu që dhe ta shahe, dhe ta fyje, dhe ta ofendohet, dhe në fund, ai nuk mund të fitoj atë betejë, sepse vendos i pari i partisë, kush do qoftë ai nuk du të teksoj për embi. Në më dhënë, krejt tentativa ishte kjo, të kryojmë standardet të reja të funksionimit të partive, të demokratizojmë shoqërinë, dhe ditën e votimeve mos e shofim si ditë kur bandat dhe hynë në aksion, por ditë kur do veshemi, do i marim familjet tona dhe do dalim do të shprejim vullnetin ton politik. Dhe ajë vullnet politik më vonë dhe shprejet në statistik dhe më vonë
dhe dalje si numra të deputetve të cilët do na përfaqëson. Zotri Zyfi, mendoni se zhërimi i spektrit të partive politike shqiptare do të ndihmojnë në demokratizimin e edhe elektoratit shqiptar, se do të kenë një gamë më të madhe të përzgjedhjes se ku do ta votojnë cilin subjekt politik në ditën e votimit? Unë mendoj se ndoshta kësaj radhe qytetarët do të duhet të kenë në krahasim me vitet e kaluara dy dhe në tre opcione politike për të zgjedhë. Për arsye se subjektet politike të cilat ishin në kontinuitet këta 15 vjetë të fundit në pushtet, gjërat duhen, shifën. Dhe nëse flasim për ndryshim të gjendjes aktuale, që është në fakt reale në vend, në aspektin, në gjitha aspektet, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin shoqëror, edhe në gjitha aspekt, në gjitha sferat e jetës, shumë thjesht. Atëherë, unë do ta marr vetëm një shembull. Në vitin 2014, BDI-ja i pat 153.000 vota. Cila parti politike dhe i tash ka marrë shumë vota? Dhe cili ishte në fakt rezultat? Rezultati ishte barabar me zero. Dhe tani, si rezultat i këti rezultatit në fakt të keq, ose që nuk ekziston hiq, sot ke oferta treja politike, ke gjenerat tret politikanëve, ke figura për cilat dolen dhe e dëshmuan, ose janë duke e dëshmuar vetë vetën para qytetarë. Dhe nëse flasim për një Maqedoni ndryshe, për një Maqedoni stabile me shqiptarët, si popull që janë në numër shumë të madh, sepse nuk mund të flasim se sa, se që nga viti 2002 nuk është bërë regjistrim këto. Edhe ai 2002-shës pikpyetje se si ishte, po nuk dua t'i futem asaj pjesës, është çështje shumë profesionale me cilën ndoshta nuk jam kompetent edhe të flas për atë çështje. Dhe tani unë mendoj se ofertat politike të cilat paraqiten janë si rezultat i mos funksionimit të ofertave të cilat i kishim. Edhe të flas për strukturat shqiptare. Dhe unë nuk e di pse subjekteve që momentalisht janë më të mëdha politike u pengojnë ofertat e reja politike. Se ata duhet të vazhdojnë të jenë në pushtet. Se ata duhet të vazhdojnë të jenë vazal, ose duhet të vazhdojnë të jenë hipotek, në këtë rast e vëmërovës ose subjekteve tjera politike Maqedone. Dhe çka në fakt ndryshuan, cilat ishin mekanizmet për të cilën i blokuan idejt ose qëndrimet anti-shqiptare të vëmërovë dhe vëmënejës të cilat i propozoj, ose në kontinuitet i bani për këtë periudën e fundit që do mas. Më thonë, këto janë gjëra për cilat veç më opinioni i din. Ne nuk flasim diçka të re këtu. Ne vetëm e artikulojmë atë gjuhë me të cilën e fletë qytetari sot ku të shkojsh, në qajtore, në lokal, në shpe, ku të shkojsh, në për institucione. Thonën, e vërteta është se kemi dalë për arsye se kanë dështu projektet ose platformat për cilat ishim dhejta. A bënd të po, uron. Julit, për të vazhdu atë që ta zëtë Adili, 2014, në mas përfundimit zgjedhjeve, gazetari Atse Kabranov, në dukët, si më staga boj emnin, pat një shkrim. Ka pas një gazetar të ti. Dhe ku thoshte, në kontest kësaj që tha se kur gjënë tre nuk si olli BDI-ja ose ishte shterpe, edhe pse i pat mandatin e 153.000 votave shqiptare, thoshte, parafrazoj, se BDI-ja nuk do të sjellë kur gjënë tre, nuk presim kur gjënë nga BDI-ja, nga se sa shumë Jallkovi ja ka dërguar materialet e ingjizuar dhe i ka lënë në tavolinë në reqisë vogël. E parafrazoj, nuk mund të citoj, ndoshta ashtu si ka qenë shkrimi, por kjo në banë me dije dhe në konfirmoj edhe më të tjenë në bombat e Zaevit, ku pa roli politik i shqiptarve, i BDI-së dhe pjesërisht edhe i PDSH-s se ishin totalisht argat të politikë bërjes të vëmëros dhe aspak i interesave shqiptare. Dhe si rezultati kësaj, erdhë deri te shgënjimi total
i antarësis dhe i shqiptarve në përgjësi, nga jo, nga i shgërnjemi masovik, lindën edhe Levizja Besa, edhe Uniteti si parti që rjedhi nga paknaqësia e politikë bërjes së BDR-s dhe e është e mira e shqiptarve se tash kanë mundësi zgjedhje. Dhe këtu është një benefit, nuk duhet llogaritet si handicap. E kot është nëse vullneti politik i shqiptarve sa do i madh që të jetë, dërgohet me një konto tjetër kujt e jo në të mirë të shqiptarve. Falni se mora të shkoj. Mendoj se partitë të cilat po e quajnë veten më të mëdha e kanë dëshmuar veten, kanë pas rast që ta dëshmojnë veten. Edhe kur i ka pas BDI 15 deputet, edhe 19, edhe 20, edhe 18, edhe 17, sepse aty ka është cilë praforsisht numërit deputetve, dhjetë se me qëfar marveshje politike pasaj është pasuar. Edhe ata po thyrën se me partit e reja do të bëhet përçarja votës shqiptare, do të humbim në mandatet e deputetve, ne kemi pas periullat prej 25 dhe 29 deputet pas luftës e 2001-shit, ose më herët dhe 21 kara numëri, po aty është cilë diku, dhe i dim marveshjet politike cilat kanë pasuar pas atyre mandateve të fituara. Dhe mendoj se ka qenë as pak i relevante numri deputetve për skaj asaj që duhet të jetë më tepër e pranishme vendosmëria e vetë udhëheqësisë së një partie politike sa vetë numri i mandateve. Sepse numri i mandateve është i mjaftueshëm derisa të fitohet shumica. Në momentin kur në parlament fitohet shumica për 62 deputetve, është jo shumë relevante a janë 70 apo janë 75 apo janë 65, do të thonë relevanca e tyre bie. Ajo që është relevante në këtë rast që të kemi njerëz të cilët do të kemi të autorizuar aty me votën tonë, do të na përfaqësojnë në mënyrë të denjë. Kur të vijë puna të bëhen marrëveshje politike, të bëhen marrëveshje politike me të cilët do të punohet për të mirën e përgjithshme dhe jo vetëm personal. Të gjithë bashkëforcit ishit unanim se keni shumë vërejtje ndaj dy partive tjera shqiptare në politikë bërjen e tyre, në arritjen e tyre. Analistët kanë thënë disa herë, kanë vlerësuar se vetëm një opozit e fort do të jetë një opozit e bashkuar. Për momentin neve kemi vetëm aliancën shqiptare me Lëvizja për Reforma PDSH dhe RDK dhe një takim do shtë dhe ka qenë shumë formal i kryetarit të Besës dhe unitetit, do shtë në tarme dhe pritet dhe ndonjë koalicioni mund shumë parën zgjedhor. Më intereson pytja se keni bëndo një tentativ që ju prezent që jeni 4 subjektet politike të bashkoni në një forcë opozitare? Po. Si të donë? Të marë. Kushtë të donë? Unitetit si subjekt politik qëndrimet e veta i ka shprehur në kontekstin e bashkëpunimit, në parim jemi për, nga vetë fjala ose nga vetë emri unitet, kjo fletë se ne jemi për unitet, me gjitha subjekteve politike cilat llogariten ose i llogarisin si të vogla, dhe sa i përket çështjes takimit të general Ostrenit me kryetarin e Lëvizjes Besa, ishte një takim spontan, një takim me cilën dolën dhe biseduan për çështjen aktuale në Maqedoni. Duhet të themi shumë hapur se ne ishmi subjekti politik i cili u takuam shumë publikisht, sot i Ostrejni u takua dhe me liderin e opozitës Maqedone, Zoran Zaev, dhe biseduam për çështjet për cilat në tangojnë gjithë. Sa i përket takimeve ose kontakteve të cilat unë tash flasë për unitetin, në kemi kontakte dhe relacione jashtëzakonisht mira me përfaqësues të LRPDSH-s, dhe më thonë të aliancës për shqiptarë, që në këtë rast do flasë shtu, dhe u përmend ma heret në fillim të misionit, se ne tani me 14 shkurt të kemi kongresin, dhe ne do vazhdojmë, dhe në të mojmë takime, edhe publike edhe jo publike me subjektet të cilat janë opozitare në vend. Ideja e unitetit është që të ndryshon gjendjen e mjerushme të qytetarve, sidomos të shqiptarve në Maqedoni. Dhe kjo gjendje e mjerushme bëhet vetëm me një bashkim real të fuqive ose të forcave politike në vend, me njerëz të pastërt, me njerëz të ndërgjeshëm, me njerëz të
pa hipoteka, me njerëz të cilët dinë çka duan. Kështu që në parim, uniteti do të vazhdojnë takimet të cilat i ka bën publikisht dhe sigurisht do të vazhdojë të bëjë takime edhe në përfaqësim të saj. Zoti Arbin, para se të folë, se ju jeni thash një prej subjekteve me RDK-n që bëtë edhe një koalicion, po ja gjatë ditës së sotme ishte edhe një lajm, po u demantua shumë shpejt nga partitë për shkriljen e këtyre dy subjekteve në një subjekt. Çka është e vërtetë? Domethënë, ne me aleancën, me RDK-n bashkë në 11 qershor e shpallëm bashkëpunimin tonë, e cila u quhet Aleancë për Shqiptarët. Kishte një spekulim, ajo ishte prej dashakçinëve me siguri, të cilët thanë se LRPDSH-a shkrihet në RDK apo RDK-na, nuk është me rëndësi. Domethënë, ne tash për tash kemi raporte fantastike. Funksionojmë ashtu si duhet edhe ashtu si është mënyra dinjitoze për të funksionuar dy partitë shqiptare. Domethënë si aleat të vërtet. Dhe nuk kemi asnjë vërejtje në bashkëpunimin ton, vazhdojmë kështu dhe mundohemi që të resorbojmë sa më shumë, absorbojmë, të afrojmë edhe forca tjera politike. Unë tash do të shfrytëzoj këtë emision, ti të tregoj edhe do gjëra tjera. Në unitetin unë s'kom pas kontakte, po kom pas autorizim prej kryetarit të partisë, bashkë me përfaqësues të RDK-s që të kemi negociate gjithashtu edhe me BES, se konsideronim se kishim presion të hatashëm prej opinionit. E keni parasysh, unë çdo ditë kam ka 5-6 njerëz më pyesin, a u bashkua aleanca me BES? Edhe kur shkoj në shtëpi edhe baba im pyetën, a u bashkut me BES? Si janë raportet? E tash, domethënë, nisëm negociatë. Nisëm negociatë. Negociatat kanë nisë në Prishtinë, pastaj vazhduam unë me dy përfaqësues tjerë të BES-s edhe përfaqësues i RDK-s. Dhe për fat të keq kur erdhi momenti që ta shpallim bashkëpunimin ton publikisht, erdhi ajo që përfaqësuesit e BES-s tanë gjatë. Tash ne nuk vendosim, por vendosen këshilli bipartiak. Tash po mirë, pse i bëjmë kretë këto muhabete, 3-4 muaj bëjmë muhabet. Po kush është këshilli bipartiak? Atëherë më thanë, nuk ekziston këshilli bipartiak, tek do ta formojmë, se ajo do jetë mira, qindra, intelektual, të cilës dhënë të miren me politikë, po do kyqen aty, është në regull. Atëherë presim që të formohet ajo. Ne se u formu këshilli bipartiak, ajo e ndroj emri në këshilli opozitar, po e caktu një emër për negociu, po e këtërhoqën e emër, e vendosën një emër, zdu të përmendi emra, emër tjetër, besoni, kemi telashe, se zdim me cilin të folim. Në dhënë, kemi problem me besën, veç prolongohet, se e keni parasysh, afrohen zgjedhjet, ne në ndërkohë e pregatisim platformën, e pregatisim programën, kemi organe partijake, në dhënë, kretë kjo që prolongohet, kretë kjo periudh, ne kemi bo edhe ofertë publike besë, urnoni bile kur e boni kryetari partisë tonë, kryetari të BES-s, mu paraqit njëri antari BES-s e kom shok atje. Mu paraqit tha oferta nuk ishte e sinqertë. Tash po mira, të lutem, nuk e përmendi emrin. Tregom si të jetë oferta e sinqertë. Mirë në rrugë drejt, mbrëmje në zigzag, a mund të ma vizatosh si të jetë ajo oferta e sinqertë që ta bëj? Se kryetari afroi këtë, edhe domethënë e kemi afruar edhe kur kemi qenë privatisht, po edhe publikisht. Shif, zoti Fatos, është kjo e pa kontestueshme, do më thonë, opozita e vërtet, tash për tash flas, si mbas gjitha sondajeve, është Aleanca për Shqiptarët. Edhe ne e presim momentin kur, edhe si besa të bashkangjitet, edhe sa që kalon koha, a që edhe zvoglohet probabilitet për bashkëpunim. Zotri Shaban, pse drejt për drejt nuk bisedoni me Aleancën për Shqiptarët, po për mes këshillit në bipartijak? Po bëni të lashe? Ja. Lëvizja Besa është interesuar për bashkëpunim me gjithë spektrin opozitar në Maqedoni. Sepse, kjo është kërkes e gjithë mbashme popullatës shqiptare. Të gjithë janë të interesuar që ta hjekin njëre për gjithmonë këtë keqe që i ndodhë shqiptare. Por, ne duhet të ashtrim bashkëpunimin normalisht duke e rujt gjdo kusht subjektivitetin e vetë politik, me atë që duhet kemi spari platforma, qëllimet dhe me një farmonire opsionin se për çka duhet të bisedohet. Atë që përmend zotit të ravare, është shumë e drejt dhe ishte edhe në emision atë se u ofru bashkëpunimi ashtu quajtë 3-1. Por ama, ne nuk jemi, për mendimin tim, ajo ishte një deklarat pak sa e ngutshme, sepse
spektri opozitar në Maqedoni nuk janë vetëm Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët. Edhe pse dorën zemër të gjithë kanë dëshirë tash të bashkohen me Lëvizjen Besa, sepse Lëvizja tash Besa tashmë në Maqedoni është forca e katërt sipas gjitha sondazheve në Maqedoni. Pas VMRO do PMNS, LSDM-s dhe BDI-s, edhe atë shumë afër BDI-s me të gjitha parametrat. Dhe në këtë drejtim, të gjithë janë të interesuar të kenë bashkëpunim me Lëvizjen Besa, por qëllim në vetë vete nuk është që të mbyllet të qarku i frontit opozitar vetëm me Lëvizjen Besa dhe Alianse për Shqiptare. Ne, sincerisht, llogarisim se edhe Uniteti është një forcë serioze opozitare në Maqedoni. Ku, nëse oferta e tillë do të ishte pranuar, ku do të mbetet Uniteti? Ku do të mbeten organizatat e ndryshme që, jo qeveritare në Maqedoni që mbi 70 kemi që mbështesin si me thonë, vullnetin opozitar në Maqedoni. Dhe e kemi aq e vogël ose e madhe partin për prosperitet demokratik. Para disa ditve patëm edhe deklarimin që me një farë mënyrë edhe u demantua bashkimi demokratik shqiptari Bardhil Mahmudi. Nuk u demantua. E kështu me radhë. Nuk u demantua. Jo, jo, e kam fjalën se ishte vullnet që duhet të bashkohet frontit opozitar. Dhe nëse mbetemi në ciklin e mbyllur Alianca Shqiptare për Shqiptarët dhe Besa, atëherë spektrin opozitar tjetër do ta kishim lënë anash. Ne si Lëvizja Besa, jemi të interesuar që të ulemi të mirëmi vesh për platformën politike, për qëllimin se ku duhet të arrijë dhe në fund të bisedohet atëherë në momentin pasi çfallën zgjedhje të bisedohet edhe për listat. Qëllim në vetvete nuk duhet të jenë se kush duhet të jetë këtu në listë ose atje në listë. As pak nuk është qëllimi, po nëse shaban, jemi të sinqertë deri në fund. A keni fillu që nga opozita pak të bëni bajraktarizm, se kush do t'a udheq opozitën, apo është do një qëllim të fjallë? Jo, jo, për një qëndrim pozitiv, nga se, më të thashë edhe pak ma erët, qëndrimi kryesisë qëndrore, është që të intensifikohen aktivitetit politike me spektrin politik opozitar, spari shqiptar, dhe këtu ne jemi të gjithë. Po sa qërisht, sa i përket unifikimit, ne, atë që e përmendi Zotit Taravari, është i themeluar këshilli opozitar, jo i Besës. Besa atje ka delegu një përfaqësues të vetin. Cila parti dhe tjetër ka delegat atje? PPD-ja. E tjetër? Po, tjetër presin. PPD-ja është dy fraksione, s'ko ma zgjo kundër, s'du të nënçmej askën, vetëm se përveç PPD-s edhe juve s'ka kërkush. Do më thënë, ajo nuk është opozitar, ajo është veç e Besës. Unë Kim Mehmetin e konsideroj, me çdo respekt ndaj Kimit, e konsideroj si personi Besës, absolutisht, ai më shumë miret kundër aliancës, si sa që miret me bashkimin e opozitës. Unë mendoj se u instalun do persona që kryen vetëm përçarje aty. Do më thënë, ne nuk kemi asgjë kundër Unitetit, as PPD-s. As du t'ju nënçmoj, po, shifni, zotë Shabani, veç këtë opinioni e din, unë s'du t'ju nënçmoj. Po, nuk krahasohet alianca me Besën. Absolutisht, unë kom thonë do përfaqësuesve tuj. U kom thonë tregoni 3 dek ku keni ka 3 në dek edhe unë e pranoj 50-50 të jetë. Gjatë 1-3-ta, 1-3-ta. Do me thamë, po, nuk jam fiksu bashkëpunimet. Për shkak se nga disa veportale sot një informacion, mendoj se nuk ja vlen të mirët me ato informacioni, janë dezinformata, qëllim këqia, dhe tash me liberalizimin e tregut elektronik të kështu kushtimisht, po çdo kush ka qasje në internet dhe mund të shkruaj çfarë të doj, mendoj se nuk është vendi të përmendem gjëra të tilla. Sa i përket bisedimeve me Besën, me të vërtet ka nuk dua të ndalem ndoshta në detaje, por kemi bërë disa tentativa dhe sipas mendimit tim rruga ende vazhdon e bisedimeve tona. Duhet të ulemi ndoshta që të bisedojmë pak më hapur dhe t'i themi gjërat më haptazi, më qelë, më troqë, bashkë me Unitetin, bashkë me partitë tjera, sepse ne jetojmë me një shtetë ku e kemi një trup votues shqiptar aktiv, po flasë 220.000 dhe në 230.000, të cilët dalin në zgjedhje, as 250.000, e dim cilët deg janë, cilët rajone janë, kush ku ka pesh më tepër, kush ku ka nën deg, kush ku është më i fortë, dhe ca, mendoj se me një bisedë
të hapur, të sinqert, mund prafërsisht të japim një vlerësim se kush deri në çfarë niveli jemi të shtrirë në teren dhe mendoj se nuk duhet gjithmonë të referohemi tek anketat e ndryshme sepse ne e dimë në të kaluarën se anketat bëhen edhe të porositura dhe me qëllime tendencioze. Zotë vetëm po zotë Zulfiu deshte. Tash ideja unë e thash edhe më herët, më thonë në krahasim me kohë zgjatjen, uniteti është subjekti më i ri politik në skenën politike shqiptare. Dhe kemi qenë, ndoshta si figura, ata që jemi, dhe me lustë, të unitetit, dhe strukturat të cilat i kemi në nivele lokale, dhe nivel degve, dhe nivel të strukturave të nëndegve, janë njerës të cilat prodhojnë, ose reflektojnë, ma mirë shprejmë kështu, unitet pastërt në aspektin e bashkëveprimit ose bashkëpunimit. Dhe tani, do jetë mirë një gjë. Ne nga e kaluar ja jonë historike si shqiptar e dim se tentativat për bashkim ose bashkëveprim gjithmonë kanë dështuar për shkak të bajraktarizmave individual ose personal. Dhe do jetë mirë nëse duam të arrijmë një bashkim real, dhe duhet gjithë kush nga ne tjep nga vetvetja, jo të provon të merë, sepse ne kësaj punën nuk i kemi hy për interesa tonat personale, nuk i kemi hy për qëllime tona pushtetore. Fund fundit, ideja e shqiptarve është momenti kur shqiptarët duhet të thënë zonshëm, është momenti kur shqiptarët duhet të odheqin shtetit, jo të ngojnë për mas pushtetit, sepse fund fundit edhe një Jugoslavina kemi pas për shtetë, si nën Hasoni ka qenë kryetari Jugoslavisë, po s'kemi pas shtetë. Dhe unë mendoj se jemi në një moment shumë kritik, ku çdo kush nga ne do t'jep diçka nga vetvetja për të arrit një bashkim të pastër dhe të sinqert. Thirrjen të cilën ne e bën neve, unë e kam për obligim të asqaroj këtu, se fund fundit jemi para opinionit, të cilën ne e bën për të bën një takim mitësor, vlaznor, me kryetarin e Lëvizjes Besa, ne e pranuam. Fund fundit, ne nuk kemi shkuar në variantën, dhe sigurisht se presim, edhe që zhvillon edhe takime tjera, pasi që pak më herët u cek puna e vllaznillëkut këtu, edhe nëse ne flasim për vllaznillëk, atëherë do të talojmë rolin e vllaznive, nëse veç pretendojmë se jemi vllazni. Por, do duhet fillojmë para se gjithashtu jemi të sinqert me vetveten. Ne shumë hapun jemi takuar me kryetarin e opozitës Maqedonisë Zoran Zaev. Pastaj u takuan edhe përfaqësues të Aleancës për Shqiptarët, që ishte një takim shumë korrekt, shumë normal, se fundi fundit është normale në këtë gjendje të keqe tulen përfaqësues të subjekteve politike opozitare shqiptare me subjektet politike opozitare maqedonë. Unë qëllimisht u pyeta një herë për bashkimin e opozitës mes dhe bisedimet PDSH-a që nga fillimi e mbylli derën e bashkëpunimit, që në fillim tha se nuk është interesuar të bashkëpunon me subjektet opozitare, BD-ja zyrtarisht asnjëherë nuk ka dalë as kundër as gjatjes së dorës së bashkëpunimit. Kundërsa po shoh që ju veç keni problem brenda bllokut opozitar shqiptar, a mund të pritet edhe ndonjë koalicion parazgjedhor me cilin do të shoh subjekt politik të dy partive tjera shqiptare, BD-s dhe PDSH-s? Për ne absolutisht jo. Do të thonë BDI-ja është partia e cila është 14 vjet në pushtet, prandaj edhe ekzistojmë si opozit për ta kundërshtuar politik. A për PDSH-n e shifni, ajo është e izolume, bile shumicës njerëzve u vjen turp, të thunë si jam për katës të asaj partije, se është diçka që është veç fosil politik. Vetëm se, ne kemi tentu dhe tentojmë, pajtohen plotësisht me zotri Adilin, se mundohemi me mishë e shpirt, unë e shprej brengosjen time. Do thonë, kemi problem, 5-6 muj, 7 muj zhagitet kjo biset, edhe bile kanë njës njerëzit të natalin, a shumë pini ju kafe me Besën, a nuk arini me Besën, me unitetin e ndë, kemi pas kontakte, po s'kanë qenë formale. Kjo më brengos, edhe prandaj këtu e shprej këtë brengos jetime. Të më thonë, edhe kur kemi qenë kështu privatisht edhe publikisht, e kemi shprej se dumë të bashkëpunojmë, jemi për sakrifikojmë, s'ka problem. Veç të hece kjo punë, të hece procesi, as pak as që bisedohet për bajraktarizm këtë rast. Ti do me thonë, kur je i gatshëm të ndash, çdo një model, u kemi thënë, bile më kujtohet Artan Vika në
plik plus, zeqiria i ti tha, bujrum, që unë ne e tregum ne ishte oferta kështu. Bujrum tregoni ju, si e keni ofertën tuj. Edhe çdo herë nisemi prej asaj para platform të afrohemi, po 7 muaj na kalun tu bo muhabet e platforma. Mendoj se nuk kemi në fal ndërpres, nuk kemi nuk subjektet politike, këta katër subjektet nuk kanë ndonjë dallim të madh në aspektin e platformës, po thash çdo kush nga ne çdo duhet të jap nga vetvetja për të arritur një bashkim real. Sa i përket dhe realisht është një moment shumë kritik dhe një moment historik, ndoshta do them historik se kjo puna e historisë të na bon kohën e funit. Po shkruat ajo vazhdimisht. Çdo moment quhet historik, edhe tash nuk e di sa është reale të themi moment historik. Uniteti si subjekt politik për kaq kohë të shkurt reale arriti të organizohet në gjithë territorin e Republikës dhe të organizon kongres. Dhe kongresi do e legjitimon programin politik, do e legjitimon statutin, do e legjitimon kuvendin qendror, do e legjitimon kryetarin e partisë. Dhe tani, ne edhe paraprakisht kemi qenë në kontakte jo formale me përfaqësues e këtyre subjekteve që janë këtu sonte dhe atë që e përmenda paraprakisht, unë mendoj se pas kongresit të duhet këta përfaqësues, këta subjekte politike shqiptare të bëjnë çmos që të afrohen për të ndryshuar këtë gjendje pasi që ky popull e kërkon këtë punë. Dhe ne pasi që pretendojmë të jemi përfaqësues të këtij populli, atëherë duhet të dëgjojmë zërin e popullit. Zoti, sa i përket në fakt, sa i përket bashkëpunimin se ta them me BDI-n, edhe me PDSH-n, unë e kam thënë disa herë shumë publikisht, shumë hapur, në asnjë mënyrë s'vjen shprehje. Veç një fjali, do të thonë, është ta tregojmë marrëveshjen me RDK-n kur ton njerëj ose dy grupe të bëjnë marrëveshje për një orë. Jemi ul, kemi konstatu se bashkë jemi më të fuqishëm se vetë, çdo kush prej nesh. Dhe me zotri Mehmetin edhe zotri Sela, për një orë janë marrë vesh, atë që kemi bo, kush sa merë, kush ku dedë matematika. Kemi konstatu se bashkë jemi më të fuqishëm. Edhe në basë asaj kemi nisë të koordinojmë punët bashkë. Këtu që ndronë brengosja ynë, pse zhagitet kështu puna me besën. Bile, bile, unë kam qenë optimist shumë i madhë, tashmë nisin të më kryohen disa dilema. A kryohet në opinion partit opozitare nuk mund të bashkëpunojnë, tash kur nuk mund të bashkëpunojnë, po kur do vinë në pushtet këto? Atëherë edhe më pa. Urnat të drejta. Së pari, Lëvizja Besa, që nga fillimi deri tani, asnjëherë nuk e ka mbyllë mundësinë e bashkëpunimit. Dhe unë personalisht jam thellësisht i bindur se bashkëpunimi duhet dhe do të ndohë. Por, për këtë duhet pas pak durim. Duhet, atë që e përmendi zotja Dili, çdo kush nga vetë vetja të hjek diçka për të arritë qëllimin e caktuar. Qëllimi, unë e përmenda më herët, qëllimi është që të hjeket kjo e keqe për shqiptarët Maqedoni që ndohë. Faktori politik që bën politikën sot në Maqedoni, mendojmë gjithë, këtu jemi unanim të gjithë, se është i dëmshëm për shqiptarët. Dhe nëse është kështu, atëherë interes i gjitha neve këtu është që ta luftojmë këtë keqe. Dhe çështjet e listave mendoj se janë çështje teknike dhe ato duhet vinë në fund të procesit. Jo rastësisht profesori i nderuar që ka vlerë politike në Maqedoni, Rufi Osmani, deklaroi se duhet bashkimi dhe çështja e listave, ai deklaron taksativisht çështja e listave është çështje teknike që duhet lihet vonë. Nuk është politikë e mirë nëse çdo ditë deklarojmë, sot e kemi mbyll derën, nesër e hapim, kemi frikë se po na mund të mbeteni para derës. Po na rrok shkuja, po na rrok promaja ose nuk bisedojmë me këtë ose nuk bisedojmë. Ne themi edhe një herë se jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me gjithë spektrin opozitar në Maqedoni. Edhe organizata që qeveritare, intelektual të ndryshëm, e tjerë të kryojmë një front përbashkët e cili do të
manifestojnë rezultate. Zotë Shabani, tre katër muaj para zgjedhjeve, mos harroni. Se këtë mohabet e bëjmë që 6 vjet. Ne kemi deklaruar, nuk jemi, unë besoj se nuk jemi shumë afër zgjedhjeve. Zotë Shabani, urno shkurt se jemi në fund të emisionit, po. Lidhje me fjalët e zotrit Shabanit, në lidhje me kryetarin ton aktual zotrin Veselin Mehmetin, i cili ka qartësuar më vonë idenë e tij se ku ka qenë qëllimi në lidhje me mbylljen e derës, dhe mendoj se ndoshta me qenë se nuk kemi edhe kohë shumë, nuk do të ndalim aty. Sa i përket profesorit të nderuar dhe një prej personave më të çmuar të kombit shqiptar në Maqedoni, profesor doktor Rufi Osmanit, ai në cilësinë antarit të kryesisë qendrore vazhdimisht në mbledhjet tona është çështja e hapur e ka thënë se është imperativ i kohës. Dhe ne në gjë të tillë kemi votuar në kryesi, në gjë të tillë kemi pajtuar të gjithë, kemi pajtuar edhe me aleancën se duhet të vazhdojnë bisedimet për të gjetë modalitet bashkëpunimi me Besën dhe me partitë tjera. Nuk është çështje që është e mbyllur, por me të vërtetë ndoshta po banalizohen çështjet për shkak të asaj se ne po i prolongojmë këtë bashkëpunim. Dhe duhet të ulemi edhe ta vendosim këtë çështje. E para e dyta, mendoj se këto pa marr parasysh rezultati i bisedimeve tona si do të jetë. Vitin e ardhshëm kemi zgjedhje lokale, pastaj do të kemi zgjedhje tjera. Maqedona si VMR-ja me LSDM në Strug, në Kërçovë po bashkohet. Unë jam këshilltar komunal në komunën e Kumanovës, aty shpesh neve na ndodh që të na mbyllotojnë për shkak të bashkëpunimit që e kanë. Domethënë në momente të caktuara, larg asaj që ne kemi ndonjë urrëti apo i shohim me ndonjë sy tjetër, mendoj se është çështje kohe dhe një modalitet i cili do duhet të gjendet për një bashkëpunim të tillë. Dhe kret në fund, me që jemi edhe në fund të emisionit, një përgjigje të sinqertë kisha dashur nga ju. Me gjitha këto anomali, me gjitha këto paregullësi që u bën, po dhan Zoti që me 24 pyetje të kemi zgjedhje fair dhe demokratike, ju keni edhe shumë aktivitete në teren, drejt për drejt me elektoratin, me votuesin, çka pritni nga këto zgjedhje? Domethënë, unë çdo herë thirem në numrin e antarësisë, unë jam, domethënë, demagogjin se di, punoj si mjek, edhe jam mundohem të jem pragmatik, e dini, në shumicën e rasteve duhet shpejtësi dhe të vendoset, të mirë vendim. Edhe unë thirem shpesh sa antar kemi, 14.000 antar i kemi bërë deri tash. Bashkë me aleancën, si në nxjerr Iri, unë konsideroj Irin çdo herë si një prej organizatorëve më me relevancë. Në nxjerr së bashku 3.8%. Domethënë, kjo është me rëndësi, edhe si mbas asaj, në qofë se jemi 1.5% dalim prej BDI-s, keni parasysh çdo kush çdo herë voton pro pushtetit, edhe çdo herë disa vota të pushtetit hikin ka opozita. Pakënaqësia te BDI-a vazhdimisht e shifni prej vitit 2014, prej 153.000 votave, tash kanë rënë 76.000 vota. Ne objektivisht presim ta sfidojmë BDI-n. Do të vizit fyr? Në fakt nuk është çështja e datës zgjedhjeve, 24 prilli. Këtu u cek edhe ma heret. Këtu në Maqedoni do duhet të ketë njerë para se gjithash para kushte për pas zgjedhje. Ne jemi deklaruar shumë havën, dhe realisht presim, ne si subjekt politik, jemi krijuar dhe jemi të përgatitur, që sikur të ketë edhe me 24 prill zgjedhje, që të garojmë, mirë po, para se të shkojmë në ata zgjedhje, duhet të gjojmë zgjidhje dhe të plotësohen kriteret për cilat para prakisht u diskutuan, mos përsëritemi këto. Dhe uniteti si subjekt politik, sigurisht se është i gatshëm të shkojë në zgjedhje, kur do që të bëhen, por me para kushtet të cilat të duhet realizohen. Zotri Shabani, prej tani keni fillu të mbështeteni në anketa, shpresoni në ndonjë rezultat të mirë në zgjedhje? Së pari të themi se si pas gjitha dinamikeve që u bë rreth marrëveshjes për Zhinës, është thuj se pa mundshme të kemi zgjedhje me 24 prill. Po se që është sot ledzoha dikon një institut për studime balkanike dhe lindjen e mesme, kishtë dalë me qëndrime se as pak nuk janë plotësuar standardet për mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe kredibile në Maqedoni. Normalisht edhe gjithë ne këtu bashkëbiseduesit e thamë se edhe sot e kësaj dite nuk janë plotësuar të gjitha kushtet, të gjitha produktet që janë sjell nga marrëveshja e Përzhinës, nuk janë realizuar në tërsi me zhagitje ko paskoshme, ose fare nuk është arritë marrëveshja për liberalizimin e sferës mediatike. Kështu që unë jam shumë skeptik, mos them se 100% se nuk do të mbahen zgjedhje me 24 prill, por, si do qoftë, kur do që të mbahen zgjedhje, 24 prill, 24 maj, 7 orë, apo dikun
tjetër datë. Ne jemi të gatshëm që të hyjmë kësaj sfide, të ballafaqohemi me oponentët politik, them të pushtetit, dhe besoj se zgjedhjet e ardhshme, kur do që të mbahen në Maqedoni, do të ndërrojnë skenën politike. Për këtë jam i bindur. Ne, me siguri se në këtë periudhë parazgjedhore do të takohemi edhe shumë herë, ku do të diskutojmë edhe për temat të caktuara, në argumentin e sonë të më dhatë shumë vërejt edhe për BDI-n, edhe për PDSH-n, unë shpresoj që në emisionet e radhës do t'jenë edhe për fatësuesit e tyre në emisionet, kështu që do t'i shtroni argumentet në tryes të përbashkët. Marë për ju një falemderit që ishit pjesëmarrës në argument. Falemderit. Shkues të nderuar, ju falemderit për vëmendjen, ju edhe më të i vazhdoni me programet e TVM2. Natën e mirë.